Ne duhet të pranojmë një qështje që Kosova uh, fatkesisht uh, është një një tërë informativ sa i përket uh, kësaj qeverie cila uh, nuk po e mban të uh, do ma nuk po e mban të njohur uh, opozitin, por dhe shëshrin në tërsi uh, me këtë mos transparentën e tyre dhe kjo ka bërë edhe jam i bindur që Zoti Lajçak të vjenë edhe vetë personalishtë të informoj krerët të opozitës, se përmes krerëve të opozitës edhe shosërinë Kosovare, sepse Zoti Kurti dhe qeveria e ti ka kohë që janë në deficit të jashtë zakonë shumë me transparencen dhe i shosërisë saj për këtë këti asociacionit komunove me shumit Cërbë Dhe në këtë kuptim, unë konsideroj që Zoti Lajçak do të japë kontributin e vetë që ne si shosëri të jemi të informuar në njërë të detajzuar, sepse disa nga ne e kemi kuptuar në një formë se qka përmban këtë draft dokument, po të femi kështu në vijat trasha dhe e, do të ishte shumë mirë, dhe është shumë mirë, sepse të ke fundit Shqoqëria Kosovare duhet të kuptoj në qëfar formati po hyn e, kurti me themelimin e këti asociacioni, për të cilin aj e pranoj në Bruxelles në takimin e fundit, dhe tha që është i gatë shumë të nënshkruaj, por që nuk nga të regoj si qka përmbanë këtë draft dokument, dhe në këtu kuptim ishte edhe ajo maraton e jashtë zakonshme në kuvendin e Kosovës,